Shëndetje miq, mirë se vini, jemi në intervistën e mbrëmjes. Përsëri sillemi nga sillemi të gjithë diskutimi shkon në përqendrohet përsëri tek debati lidhur me reformën drejtësi dhe pika e vetme që ka mbetur ende për të diskutuar e famshmja pikë 88 tashmë i ka mbetur kështu është rekomandimi në fakt 88 i Komisionit të Venecës, por bëhet fjalë një prej çështjeve të mënyrës së emërimit, por edhe të vettingut të disa prej institucioneve të rëndësishme të drejtësisë. Do të mundohemi të japim disa përgjigje, sigurisht edhe nisur nga disa shpjegime që ka shprehur pashere nëpërmjet shkrimeve apo nëpërmjet qendrimeve në rrjetet sociale. Do të bisedojmë pikërisht me ftuarin ton, është profesor Roland Lami, është politolog dhe pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirëseerdhe profesor, faleminderit. Faleminderit ju, po ftesë. Po e bëj direkt e pyetjen. Se ndoshta shumë herë diskutojmë, debatojmë, por shumë pak dim për vettingun, me që është pjesa një ndër problemet ngërçet që ka mbetur çështja e reformës në drejtësi. Në thelb, për gjithë ata që po na ndjekin, për ta kuptuar shumë thjesht, për ta interpretuar shumë thjesht, çfarë është vettingu? Vettingu është një komision ad hoc që do ngrihet dhe i cili do bëj verifikimin e gjyqtarëve, prokurorëve, figurat lartëve të shtetit shqiptar në lidhje me burimin e të ardhurave dhe të pasurive që kanë vendosur këto vite. Në një farë mënyre do të bëj pasartinë e figurave të personave që janë prezent apo kanë qenë dikur në pozicionet kryese të shtetit shqiptar. Është një strukturë shumë e rëndësishme për të na garantuar ne pasartinë e figurave në vazhdim dhe për të na qetësuar ne që njerëzit që kanë abuzuar me shtetin apo me pushtetin nuk do t'ja hedhin lehtë, pasi ka arsye të mjaftueshme që tani tutje të nështrohen ligjeve të shtetit shqiptar. Kjo është një farë mënyre funksioni dhe misioni i vettingut, i cili është sot tema kyçe për debat. Dhe duket se është politika ajo që e ngre gjithë tymnajën dhe procesin, që siç e shpjeguat ju, është shumë e thjeshtë. Sepse ne kemi në një problem në lidhje me vettingun. Ata që kanë një merak apo problem, janë të shqetësuar në lidhje me vettingun, sigurisht, sepse mund t'i kapë rrjeta e drejtësisë së shpak. Tani kemi disa opsione në tavolinë, opozita qëndron në të vetën, majoranca ka të vetën, ka një pastaj mendime të ndryshme të ekspertëve. Në fakt, kush ka drejtë në gjithë këtë histori? Nëse e bëjmë pyetjen më drejtë. Është pyetje e vështirë për t'i dhënë një përgjigje të prerë, njëra palë apo tjetër, por ne le të themi disa fakte dhe dëgjuesit që na dëgjon le të nxjerrë një konkluzion. Patyshim. Komisioni i Venecias, ke pika 88, ka lënë të kuptoj që për katër institucionet, ku janë Këshilli i Lartë Prokurorisë edhe Vettingu, që ne e përmendëm, që janë dy institucionet tjera, që secila do të merre me pasartinë e figurave, siç e tham, apo me verifikimin e lishmërisë së antarëve në institucionet caktuara të shtetit shqiptar, sugjerohet që në rast se nuk bie dakord me formula që janë propozuar nga Komisioni i Venecias, duhet të gjendet një kompromis politik ku opozita të ndjehet e përfaqësuar. Kjo mënyrë e të shprehurit le vend që aktorët politik të ulen dhe të negociojnë. Partia Demokratike ka dalë me qëndrimin e saj që unë këtë frym apo këtë klauzol që ka përcaktuar Komisioni i Venecias që lidhet me përfaqësimin proporcional të zgjedhjeve për vettingun e interpretoj kështu që duhet na jepen vendet e rezervuara që unë të ndjehem i përfaqësuar si subjekt politik për të qenë qoftë Këshilli i Lartë Drejtësisë, qoftë Këshilli i Lartë të Prokurorisë edhe tek vettingu. Majoranca e interpreton këtë hapësirë që lën Komisioni i Venecias, që nuk e detajon, por e len si mundësi negocimi ndërmjet aktorëve politik, si pamundësi që vettingu të mund të negociohet me formulën që jep opozita në këtë rast për vendet të rezervuar. Ndërsa për Këshillin e Lartë Drejtësisë dhe Këshillin e Lartë të Gjyqësorit, Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë të Drejtësisë, le të kuptohet se nuk e ka shprehur eksaktësisht kështu si themi që po vendet e rezervuara të sugjeruar nga opozita mund të merren konsiderat nga ana jon dhe të mund të shkohet në parlament dhe të votohet kjo paketë. Tani çështja është, cila është
rreziku, si të thuash. Ne kemi nga mënyra se si pozicionohen palët dy momente rreziku. Opozita let kuptohet në opinion publik dhe ka faktorin ndërkombëtar që qeveria sot, majoranca, i ka votat që tek vettingu të zgjedh njerëzit, të zgjedh personat, të cilët mund të jenë vegla dhe mekanizma të qeverisë për të bërë presion kujt opozitës. E parimisht, a ka drejt? Dhe frika e majorancës, e opozitës, mbi mënyrën se e kemi ndërtuar ne sistemin, mbi rrjeshtime që kemi ne gjyqtarëve nga një krah, një krah tjetër, mbi mënyrën se kemi ndërtuar ne njashmërinë në shoqëri civile, edhe instanca të tjera të gjithë strukturës së shtetit shqiptar, le të kuptoj që kjo frikë e opozitës është diku legjitime. Shkojmë tek varianti që jep Partia Demokratike. Partia Demokratike thotë, me që unë kam frikë se ti mund ta uzurposh këtë institucion, vetingu, siç e tham, dhe mund ta vesh në shërbim tënd që të bësh amnisti për tuaj, për tut, për njerëzit e tuaj, dhe të godasësh opozitën, unë propozoj që të kemi të dy përfaqësim. Siç është ngjashme formula e Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Në një farë mënyre, hajduti truaj hajdutin. Nga pikpamja e interesit politik, dy aktorët që kanë dhënë numrin dhe votat në parlament, është, si thuash, zgjedhja më ideale për ta, sepse bën një lloj amnistie me njëri tjetrin dhe kushdo person tjetër që ka abuzuar, por që nuk është në nënbredhën, në influencën, në burojen e këtyre dy partive do penalizohet, do e kapë vetingu. Pra, opozita ka drejtë. Nga pikpamja politike, opozita sot gjykon që kjo është formula që në interes saj jep garancin, por shkon dhe më tej, që nuk është vetëm interesin tim, por edhe ndoshta publiku të intereson që një institucion kontrollohet më mirë kur ka dy palë, dy sy, se kur ka vetëm një sy që mund të jetë qeveria. Tani gjithë kjo është lufta që është bërë në media, ajo që ka më shumë rëndësi tek faktori ndërkombëtar. Mirë, por çfarë po na ndodh? Që ti themi gjërat. Patjetër. Pra ne po na ndodh kjo gjë, Patrik, që faktori ndërkombëtar, fakti që troket më shumë tek Partia Demokratike dhe më pak tek Partia Socialiste, ka rënë dakord me variantin që propozon majoranca sot. Apo le të kuptohet Komisioni i Venecias, po jo të shprehur shprehimisht që të paktën vettingu nuk merr kuptim në qoftë se do të zbatohet formula bipartizane, sepse ajo formulë që kemi sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve sot na ka bërë të kuptojmë që nuk funksionon, Patrik. Edhe sot komisioni mund të ndajë. Prit pra. Edhe sot komisioni që po bëj paralele që të kuptojmë çfarë ku është rriku. Edhe sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me formulën bipartizane na ka treguar dy gjëra. O ka ngërç institucional kur votat janë balancuar dhe ne i dim rastet në vendimarrjen e KQZ që shkojnë jo pa arsye në kolegj, ose ndodh që KQZ-ja rreshtohet pro interesave të partive që përfaqësojnë dhe godet në shumë raste ligjin, kodin zgjedhor dhe ta thot komisioni ose bë Odiri në raport të tyre. Frika është që kjo gjë do të ndodhë edhe me formulën nëse do të adoptohet tek vettingu. Atëherë ndërkombëtarët thonë, kjo formulë edhe në KQZ na ka treguar që nuk funksionon, sepse palët që e kanë kompozuar, siç jeni ju, na keni dhënë mjaftueshëm arsye që pririn më shumë mbronë njëri tjetrin se sa ligjin. Formula tjetër që ta ketë vetëm majoranca është nonsens, është parti shtet. Atëherë do të keni monitorim nga ndërkombëtarët si e vetmja mënyrë që ne të garantohemi dhe ju të qetësoni që ky institucion nuk do të jetë i kapshëm asnjë nga krah, as nga krahu tjetër. Atëherë ne si opinion publik shtrëm pyetjen. Nëse kapet nga qeveria vettingu, që ka problem. Nëse kapet nga të dy, një problem pak më i vogël, por është problem. Pra problem. Formula e tretë, a është parë kur kjo formulë që vettingu kjo strukturë ad hoc të kontrollohet nga ndërkombëtarët. Sui generis dhe diku të ketë edhe monitorimin edhe kontrollin ndërkombëtarëve. Po të hym rasteve në Europë e ketë vështirë gjesh një rast. Pra dilema e parë, dilema e dytë. A mund të marrim nga garancitë ndërkombëtarët me që kemi aty ku ndërkombëtarët nuk është se kemi vetëm sot prezent. Ne ndërkombëtarët i kemi gjatë gjithë këtyre 25 viteve. Dhe u faturojmë si dështimet, edhe sukseset. Kjo na po të mendojmë që prezenca e ndërkombëtarëve jo detyrimisht na sjell garanci, sepse në punën që kanë bërë në Shqipëri kanë bërë dhe dëm. Kjo është dilema e dytë. Pastaj kush janë të ndërkombëtarët? E treta, sigurisht, dhe çmandat kanë. Dhe e treta, çështja shkon deri këtu.
që për sa kohë, Patrik, formula e parë është shumë problematike dhe ka ndodhur 25 vite, kontrolli i drejtësisë nga një palë. Formula e dytë që jep majoranca, opozita, kontrolli i strukturës nga dy palë. Na ka treguar që gjërat funksionojnë. Ne na ngelë vetëm vemi bas Patrik si publik. Dhe ky bas është ti besojmë faktorin ndërkombëtar. Jemi dënuar ta bëjmë këtë Patrik. Se dy formulat e para janë të testuara, nuk kanë funksionuar. Formula e tretë na ka treguar, pra, edhe funksionon, edhe s'funksionon. Përgjigja... Ka shumë më pak risk formula e tretë se formula e dytë dhe e parë dhënë nga aktorët politik. Kështu interpretohet fryma e Komisionit Venecias, vullneti dhe insistimi i faktorit ndërkombëtar, dy hezitimi i opozitës dhe forma partizane e majorancës për ta kaluar këtë. Opozita pse heziton për variantin e tretë? Sepse s'ka garanci dhe nuk mendon. Majoranca mendoni se e ka dhënë bekimin për këtë version apo po e fsheh? Po mirë, por patë bëjmë një arsyetim ndryshe. Shumë e drejtë kjo pyetje që bën ti sepse na shtyn çkem pak më tej. A jemi ne sot dëshmitar të akuzave që i bëjnë qeverisë? Për 3 vite qeverisje, për shpërdorim, nëpërmjet koncesioneve që ka dhënë të shumave të mëdha. Normalisht, një qeveris do të kishte interes që të kalonte një reformë ku vettingun ta kishin ndërkombëtarët dhe rrjeta e vettingut këto kapte të parët, qeverinë. Dhe aty janë qeveritarë, janë ministra, janë zëvendësministra, janë njerëz pushtetshëm, të cilët ajo çfarë flitet, vettingu ka shumë gjasë sa probabilitet i kap. Atëherë, si ka mundësi qeveria të bëjë një lloj harakiri vetvrasje politike për këtë fakt? Pra, si ka mundësi të jetë kaq partizane që t'ia dorëzojë vettingun ndërkombëtar ku ndërkohë di dhe ka informacion se çfarë ka bërë me pushtetin? Në krahun tjetër është opozita, e cila insiston që o ta kontrollojmë bashk, o ta kontrollojmë, o reformat mos kalojë. Në këtë kusht atëherë, ne jemi futur në dy dilema të mëdha. O qeveria e di që majoranca nuk do ta kalojë këtë reformë, votat nuk do të sigurohen, sepse duhen 94 vota, pavarësisht presionit ndërkombëtar, dhe mendon që duke qenë në parlament, duke treguar muskujt në një farë mënyre dhe vullnetin dhe një lloj përmbushje të pritshmërimit që kanë ndërkombëtarët, gjuan në dy drejtime. Përmbush kërkesën e ndërkombëtarëve dhe shkon në zgjedhje parakoshme ose jo me kartën e reformës drejtësi duke thënë që unë dua, këta se duan. Në kjo është një interpretim. Ndërkombëtarët dhe votuesit, pra qytetarët, mendoni se janë kaq naiv sa mos ta kuptojnë këtë që ne po e diskutojmë këtu bashkë? Kjo është një lojë. Ose ndërkombëtarët pajtohen me idenë sikur nuk e kuptojnë? Kjo është një lojë. Kjo është ajo që po akuzohet sot ambasadori amerikan në përgjithësi. Kjo është një linjë që mua po më thua pse qeveria është kaq partizane për ta kaluar reformën dhe opozita po e bëri direkt përgjigje ambasadorit po nga pak. E bëri përgjigje lidhje në opozitë. Linja e dytë, teza e dytë. Qeveria, duke qenë se është pushtet, ka mekanizma më të fortë, ka mekanizma më të mundshëm për të lobuar më fort ke faktorin ndërkombëtar. I cili në këtë situata ku është po kjo na bën të shohim tek ai versioni i tretë. Ja do t'i themi, tërmetesh brenda BE-s, me merim mandati zgjedhjes në SBA, e bën që vëmendja, interesi, syri ndaj vendeve strategjik ose jo, të jetë më pak vigjilent dhe të merret me problemet e brendshme. Dhe sigurisht në këto lloj kushtesh, trublirash, mundësia për abuzivitet apo keq informim apo informacione të jo të korrekte, rriten këto shanse. Por në krahun tjetër, por ta marrë si të mirë këtë tezë, që qeveria po e lobon dhe ka arritur të bind apo të manipuloj opinionin faktorin ndërkombëtar, më shumë se opozita, ne na bëjnë mendojmë që pse mor ka shtet jo serioz që ka Shtetet Bashkuara të Amerikës që ta konsiderojmë kështu dhe Bashkimin Evropian ta konsiderojmë kaq lehtësisht të manipulueshëm ku çdo aktor lokal ka një moment të caktuar brenda BE-s dhe mund ta bëj këtë gjë. Mua mund më duket naive. Sigurisht nuk e hedh poshtë 100%, po më duket naive ta besoj kështu në mënyrë partizane, Patrik. Pra kjo tezë e cila qarkullon nëpër media, e cila mund të ketë një bazë reale, më duket shumë pak e besueshme. Teza e tretë, që është qëndrimi rezistent, hezitues i opozitës, është dhe fakti që ndoshta opozita tremet shumë nga kjo që po ndodh
nëpërmjet reformës në drejtësi. Dhe gjykon ndoshta që 8 vjet qeverisje I kanë krijuar shumë pak mundësit, kopsit gjërat e veta që mund të ketë bërë me abuzime pushtetin. Dhe kjo kërkon nga ana e opozitës të marrë garanci për të qetësuar shpirtin e trazuar që ka në lidhje me këtë gjë. Këto janë tre tezat që janë tani në qarkullim. Unë e kam vështirë Patrik të them që cila nga këto qëndron, por pak nga të gjitha mund të ketë. Po pra, po unë po bëj një pyetje si qytetar si popull. Sigurisht, pyetjet janë të vështira, përgjigjet janë naive gjithmonë. A duhet besojmë se kjo politik bashkë me ekspertët që dimë që nuk është si shpëtojnë ndikimin politik, kanë bërë një reformë tillë që ti ndeshkoj? Qoftë opozitë, qoftë majorancë, pak rëndësi ka. O, Patrik, po aq. Sepse populli, qytetari, pret që kjo reformë në drejtësi nesër të çojë 5 veta në burg, pastroj 5 njerëz në drejtësi dhe shohim pastaj një fushë me lule përpara që është demokracia që e ndrojmë. Patrik, ne sot jemi koshian që sistemi demokratik që ne kemi ndërtuar është në një pikë pyetje të madhe. Pasi një nga hallkat kryesore të saj, siç është sistemi I drejtësisë, nuk funksionon. Ose nëse funksionon, funksionon në nivel minimalist. Çalon. Këtë të paktën mund ta themi. Dhe ne kemi sot tre alternativa. Alternativa A, t'i japim mundësinë qeverisë, me që e kanë dhënë zgjedhësit, që të shfrytëzojë 84 vota nën emrin e emrimeve apo votimeve me 3/5 që duke gjë e madhe nga pikpamje formale për një suedez, por po të shikoj kush I ka këto 3/5, I ka qeveria, të mund të marrë në kontroll institucionet kryesore të cilat do drejtojnë nesër reformën drejtësi. Këto kemi bërë 25 vite. A do shtojë gjë kjo për situatën për ta ndryshuar? Jo, do bëj amnisti për vete, gjë të shtrikesh për opozitën. Është legjitime frika e opozitës. Patyshim. Varianti I dytë, shkojmë tek një reformë e cila të kontrollohet nga dy palët, tek katër institucionet që janë themra e drejtësisë. Kjo do të thotë që askush nuk do shkojë në burg. Kjo na bën të mendojmë që po të bëjmë paralele me KQZ-n, na japet dy gjëra. O institucionit futet në gërç, sepse palët barazojnë votat dhe barazojnë interesat dhe asnjëra nuk legjitimon njëra tjetrën, ose të bëjnë anisti për njëra tjetrën dhe të godasin tjerët. A na sjell këto ne? Na sjell kjo në ndryshim në sistemin e drejtësisë që e presim ne si qytetar? Unë gjykoj që jo, mund të jetë minimaliste. Eksperimenti I tretë, që është eksperiment, e them goj plot, se nuk është formulë që mund ta kemi parë në vende tjera, por është një bast që ne me dy të parat jemi djegur, të paktën ta luajmë këtë. Mund na çojë më keq, por ndoshta mund na çojë në variantin që e shohim sot në Rumani, në Kroaci, në Bullgari, ku sistemi I drejtësisë po funksionon. Nuk kemi çfarë humbim. Ka ardhur një moment, si të thuash, ku shkalla e riskut është aq e madhe sa ti, si të thuash, përjashton dëshpërimi, pra që s'kemi çfarë. Sigurisht, patjetër. Do të thotë mund na çojë gabim. Patjetër, more partin. Në vend që të bëjmë një reformë, absolutisht një reformë. Janë të gjitha këto që thoni ju, janë manifestim e një situate ku njerëzit kanë humbur arsyen dhe punojnë sot me pasion, me instinkt. Dhe në këto lloj situatës, reforma që afrohen, sidomos në nivel referendumi, të funksionojë më shumë instinkti se arsyeja. Të funksionojë më shumë pasioni se sa logjika e ftohtë. Sot që ne po flasim, nuk po flasim me logjikë të ftohtë, po flasim me pasion. Sepse logjika e ftohtë, që është e zauruar 25 vite, na ka prodhuar këtë gjë që jemi sot. Atëherë ne jemi detyruar të luajmë me bast. Basti çfarë është? Logjik? Jo. Është rastësi, është spontanitet, është besueshmëri, nuk është ftohtësi. Kjo është formula që propozohet dhe që insiston faktorin ndërkombëtar. Insiston Shtetet Bashkuara të Amerikës, insiston Bashkimi Evropian, insistojnë ekspertë profesorë të lartë të anëtarëve vendeve të BE-s. Dhe Patrik është e pamundur që këto ti manipulosh. Është e pamundur që këto ti gjesh në një situatë dyzimi dhe ti të mund të shfrytëzosh buxhetin që ke për të vendosur ato në pozicion unik që janë për fat keq jo me pozicionin që ofron opozita, por me pozicionin që ka rënë dakord majorancë. Të bim dakord për këtë pikë. Besoni se do të kalohet ky ngësh në kuptimin që versioni I tretë, pra ai me një lloj mbikëqyrje ndërkombëtare të vettingut do të bin palët që më ishte një korrik. Mos e çojnë vendin zgjedhjet para kohshme? Tani unë dhe ti dim këtë gjë. Apo e gjithë kjo është ajo loja që thamë që unë dhe ti dim këtë gjë.
Faktori ndërkombëtar tek ne 25 vite ka rol. Aq më shumë se të Bashkuarët e Amerikës. Ka influencë, nuk është thjesht që e shprehmë, kështu në nivel opinioni. Është e faktuar. Në qoftë se vullneti i Shtetit Bashkuar të Amerikës është ky që shprehet nëpërmjet insistimit ambasadorit, ardhjes së zëvendës sekretarit të shtetit, zëvendësimit sekretarit të shtetit që vjen këto ditë. Përcaktimi i agjendës me datës të i agjendës për ta kaluar reformën është ky që duket, ato do t'i gjejnë mekanizmat që të mos krijojnë një situatë tek të tjerët, se nga je krijon dhe precedent, që zëri i Shtetit Bashkuar të Amerikës kaloi pa përgjigje në Shqipëri. Sepse kanë, po aq influenca kanë Shqipëri, duan të kenë dhe kanë Maqedoni, Bosnjë-Hercegovinë, Malzi, Kosovë. Zëri i Shtetit Bashkuar të Amerikës apo ambasadorit në Shqipëri. Se por, një herë është parë edhe si një bast i vetë ambasadorit. Edhe nga herë kemi artikuluar dhe ne këtë. Flas gjithmonë për artikuluar. Këtë kemi bërë me Arvizun, por... Gjithmonë e kemi këtë sakur. Po. I shqiptarizojmë pak. Por, fakti që na vjen një përfaqësuese e administratës shtetit amerikan, na vje këtu dhe nëse do të shohim që qëndrimet... I kisha pak ma të që tha Zoti Pasha, pra me... Me qofë se qëndrimet do të përputhen, Patrik, në lidhje me çfarë thot ambasadori dhe çfarë do të thot zëvendës sekretari i shtetit, dhe unë e shoh jo pa arsye pse është këtu, ne do të bindemi që edhe këto zëra që janë në nivel dyzimi apo në nivel plurosje të situatës, na krijojnë situatën e qartë që Shtetet Bashkuara të Amerikës duan ta kalojnë këtë reformë me hir dhe pa hir. Tani nëse do të rrim tek çështja, a është korrekte që një reformë në drejtësi të kalojë nëpërmjet trafikimit të votave? Nga pikpamja etike, së është korrekte, por nga pikpamja politike, po pse jo? Ne kemi parë këtë me zgjedhjen e presidentit 2007-s. Ne kemi parë këtë me trafikimin e deputetëve, të disa deputetëve në 2013 për të mbajtur qeverinë deri në fund mandatit. Pra, trafikimi i votave. Sa amerikanët kanë ngulur deri në fund konsensus jo trafikimi i votave, po. Ne po i kapim të gjitha mundësitë. Jo, dakor. Trafikimi i votave është nuk është precedent që mund ta shohim vetëm ke kjo reform. E kemi parë edhe të tjera. Sigurisht. Tani nëse shkojmë, a është dëshirë Shtetit Bashkuar të Amerikës që të ndodhë trafikimi? Sigurisht dëshira nuk do jetë, por aty duke parë numrat, reforma do të shitet si një reformë konsensuale, sepse edhe presidenti topi konsensual u shit nga majoranca. Edhe qeverisja e majorancës Zotit Berisha, qeverisja legjitime u shit në fund në dy muajt e fundit ku largua LSI-ja. Kështu që termat mediatik, Patrik, gjendën kolaj. Çështja është që mua më krijon një pikë pyetje. Gjithë roli që ka mbajtur Partia Demokratike në lidhje me këtë reformë, e cila ose nuk ka arritur të bindë faktorin ndërkombëtar, që kjo formulë që letë kuptohet nga Komisioni Veneca dhe ju insistoni si faktorin ndërkombëtar, po e përjashtoi majorancën, nuk është në favor as të njërit palë politike, por kam frikë, thot opozita, edhe të opinionit publik. Dhe me çdo këtë faktorin ndërkombëtar, nuk e dëgjon këtë melodi të opozitës. Arsyet unë nuk i di. Qar? Nuk jam gjendje t'i them. Elementi në cilin vesh është bërë shumë. Po, sigurisht, varet kush ato polan të punon më fort. Po të paktën ne na lind, si të thuash, e drejta ta bëjmë këto lloj kritike. Padyshim. Dhe elementi i dytë është që mos ndoshta faktori ndërkombëtar po e shfrytëzon reformën drejtësi, jo ndoshta ta miratoj atë. Por nëpërmjet të reformës së drejtësi ne jemi në një situatë tjetër që mund të jetë zgjedhje parakoshme. Mund të jetë një situatë e cila ndoshta mes mos miratimit në reformën e drejtësi, mos po jepet një kredo morale, një subjekti politik apo një grupi politik e cila nuk ka drejta këtë të kredo morale për shkak bilanceve që ka. E gjitha kjo është lojë politike që luhet jashtë nesh. Por gjithë gjykoj që majoranca po shfrytëzon shumë mirë dhe sot kuotat në treg brenda dhe jashtë i ka shumë pozitiv. Pavarësisht performancës saj skandaloze në të gjitha aspektet tjera. Por reformën sot po e shfrytëzon. Kjo ndërkombëtare nuk u intereson performanca brenda. Po, me ç'duket, mjafton me sa duket të kemi një lloj statu quo-je. Po, me ç'duket, mbajtja në këtë pikë e vëmendjes publikut dhe duke krijuar pritshmërinë tek publiku që kjo i zgjidh të gjitha dhe kjo është ajo që njëra palë bie dakord, por pala tjetër nuk po bie dakord, i jep mundësi njërës palë që po bie dakord, ta tund si flamur në zgjedhjet që do vim. Dhe njerëzit mos mendojnë për ekonominë,
mos mendojnë për drejtsinë, mos mendojnë për turizmin, mos mendojnë për sigurinë, dhe të mendojnë për kë? Për një çështje e cila do të na hapë të gjithë perspektivat, por që për fat keq, pala qeveritare bien dakord, opozita s'bika dakord. Dhe kjo do jetë ndoshta gjithë fushata elektorale. Është korrekte? Unë nuk e di nga pipa politike, por ndoshta loja që është bërë nga njëri kra, ka qenë ndoshta më efektshme, më e fort financiarisht, më e fort nga pipami argumentuese, ka lëbuar ndoshta më mirë, i ka pas ato polandat mediatik më të fort, dhe sot jemi këtu ku jemi. Paktën sot jemi në këtë situatë. Na pëlqen apo jo? Profesor, faleminderit. Kënaqësi e ime. Miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët, shpjegime shumë interesante dhe të rëndësishme, të cilat duhen kuptuar se ndonjëherë flasim edhe mbështesim 95% reformën drejtësi pa e kuptuar në fakt se çfarë sjell nesër në momentin e miratimit të saj. Mirupafshim.